Përshëndetje, jemi në Shkoz, në punisht e Dauti, me pronarin e saj, përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Aristotel Dauti. Pronari kësaj punishtes, ndodhem në Tiranë. Çfarë prodhon punishtën tuaj? Punishtën tonë, ne prodhojmë madhësi, korniza, rozeta, çfarë të bëjmë, veç asaj kemi dhe montimi me punime kartuzesi. Çfarë ka të bëjë me tavane, ndarje muri, gjëra të tilla. Cilat janë produktet që përdorni ju? Produktet që janë korniza, lloj lloj, rozeta, panorama, gjëra të vogla, kapitela, shtylla, çfarë ka të bëjë me gips. Për çfarë përdoren këto produkte, ku vjen? Këto në fakt janë punime artistike, janë punë për sy, janë për zbukurime, përdoren për ansore, për pamje. Si u lindi ideja që të merrni me këtë biznes? Ideja më lindi, kam jetuar jashtë shtetit 20 vjet. Jam marrë me këtë zanat 13 vjet, rjes, kam baruar në shkollë. Edhe është një zanat që më pëlqen shumë, edhe dua ta vazhdoj dhe këtu. Jemi këtu për një arsye të hapemi dhe këtu. Shpresoj të vëmë mirë, sa më mirë. Cilat janë produktet më të veçanta që kemi këtu? Produkte më të veçanta janë lloj kish. E panorama që janë të ardhura nga jashtë që nuk e këtu. Vetë asaj kemi dhe bazë materiale që punojnë vetëm atësi greke, nuk futim atësi prodhimi vendi, përshem. Janë, është tërë baza materiale e ardhur nga jashtë. Këton. Si operoni me porosi? Ju, një person që është interesuar që zbukuroj shpinë me produktet e punishtës tuaj artistike. Vjen zgjedh këtu, pastaj si operohet? Vjen këtu, shikon modelin, do zgjedh modelin, do filloj prodhimi. Më pas e ndjekim termontimet i bëjmë vetë. E ndjekim ne montimin. Në kjo pastaj se do të bëj vetëm porosin, bëhet edhe kjo. Cila është adresa juaj? Si mund t'ju gjejmë klientin? Këtu jemi te Ure Shkoz. Te Ure Shkoz janë tabelat jashtës, rruga e kryeqyqësatës. Sa ngjites, sa merr kthesën, 10 metra më lart jemi ne. Cilat janë punimet karakteristike që sillni ju se Greqia ka arkitekturë shumë të lashtë, bëhet dhe prodhime shumë veçanta. Ju keni ndaj? Neve zanatën ande kemi marrë, fakt, kemi baruar dhe një farë shkollë ande, je marrë kisim biznes selanik 10 vjetë, qarë model aplikojmë? Janë modelat të ndryshme. Ju urojmë shumë sukses. Rosh, faleminderit.